Lumi Osumi, frekuentuar ndër dekada nga pushuesi ditor, është kthyer në vend depozitim të mbeturinave të qytetit. Në rrjedhën e tij ka mbetje urbane dhe spitalore, por më problem përbën ndotja e ujrave nga shkarkimet e industrive të vogla përpunuese. Në pjesën e sipërme të qytetit gjenden tek tuk pushues të ndërgjegjshëm për nivelin e ndotjes së ujrave të lumit. Ata tregojnë se të gjitha ndërtesat pranë rrjedhës së lumit e përdorin atë për depozitimin e gjithfarë mbetjeve, duke e veçuar atë të një fabrike lëkure. Është bërë problem për edhe në mbeturinave këtu. Dakor, da i zotëria ka biznes atje, po të gjenjë një kotë përshtashme për të hedhur atë të lëkurave këtu. Unë për vetën jo, po ka ndodhur që edhe çunat të tjerë kanë patur probleme me shëndetin. Lumin e kemi afër, edhe vim këtu. Edhe pastërsisht se hedhin lëkura vandej lart. Zyrtarët e bashkisë në dijeni të plotë të situatës pranojnë se ndotja e lumit i ka kaluar kufin të lejueshëm. Për frenimin e saj, ata kërkojnë bashkëpunimin e qytetarëve dhe paralajmërojnë gjoba dhe deri në mbylljen e bizneseve që shkarkojnë mbetjet në lum. Problemi është shumë shqetësues dhe për bashkinë Berat. Kryesisht mbetje hidhen nga bizneset që janë aksin kryesor të qytetit, si dhe nga furgonat të cilët parkojnë në anë të lumit dhe bëjnë pastrimin e tyre çdo ditë. Në mungesë të kontrollit të territorit nga institucionet vendore, qytetarët dhe bizneset të pandërgjegjësuar për efektet e ndotjes vazhdojnë prej më shumë se 20 vjetësh të përdorin lumin osum si kosh mbeturinash, duke shkatruar florën dhe faunën e tij.